Në fakt, Suela, unë duat të theksoj që sapo ka përfunduar seanca dhe gjyqtari Bedri Qorri ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi për ish futbolistin e kombëtares shqiptare Klodian Duro, i cili u akuzua nga ish bashkëshortja e tij për përndjekje dhe kërcenime me mesazhe. Në fakt, Klodian Duro u arrestua mbrëmje 24 marsit pranë shtëpisë së ish bashkëshortit së tij në zonën e ish bllokut, dhe cilën ajo e denoncoi më një herë në polici sapo ai kishte mbritur pranë portës së tij. Në fakt, ish futbollisti kombëtares Klodian Duro u akuzua me 3 akuza nga ana e prokurorisë, duke çuar atë në kundërshtim të vendimit të gjykatës, pasi ish shortja e tij kishte një vendim gjykate, pra urdhër mbrojtje, që nga momenti që ishte bërë divorci, pasi dhunë në familje dhe përndjekje, ishin 3 akuza që rëndonin ndaj tij, por gjyqtari Bedri Qorri ka vendosur që ta dërgojnë në masën arrest në shtëpi ish futbollistin e kombëtares shqiptare Klodian Duro, duke lehtësuar në një farë mënyrë masën e sigurisë ndaj tij. Duhet theksuar, Suela, që përgjithsisht gjykatat në Shqipëri në momentin që në çështjet që kanë të bëjnë me dhunë në familje, gjithashtu për përndjekje dhe kërcënime ndaj ish bashkëshorteve të tyre apo personave të tjerë të afërm, gjykata përgjithsisht ka marrë masa të rrepta sigurie, duke u caktuar atyre masën e sigurisë arrest në burg. Por kjo gjë mbetet, duhet faktuar normalisht me prova dhe me fakte, por mbetet për të parë më pas se cili, le të themi, do të jetë edhe qëndrimi i gjykatës së apelit, pasi mund kemi edhe ankimin nga ana e organit të akuzës për masën e sigurisë. Mund kemi gjithashtu edhe ankimim nga ana avokatit të ish bashkëshortes së futbollistit Klodian Duro. Gjithsesi, kjo seancë përfundoi të paktën me një masë sigurie arrest në shtëpi. Kjo vjen edhe në kuadër të planit të masave që ka marrë përgjithsisht gjykatat për shkak të situatës së COVID-19, duke qenë se tashmë pjesa më e madhe e personave të arrestuar dhe të cilëve ju caktohet një masë sigurie ose vi paraqiten në gjykatë sepse kanë seancat për informacion 2 mujor, ata paraburgosurit parapëlqejnë që të qëndrojnë në ambientet e burgut dhe të përfaqësohen vetëm nga avokatët e tyre në sallën e gjyqit. Duket pra që pavarësisht situatës së vështirë që po jetojnë për shkak të koronavirusit, ky problem i madh social, pra i shoqërisë shqiptare, kjo e dhunës dhe ngacmimit në familje të bashkëshorteve apo ish bashkëshorteve vazhdon ende dhe duket se nuk e ka frenuar koronavirusi. Ashtu siç the edhe ti, ka qenë tendenca për masa më të ashpra, ndërkohë që Klodian Duro merr një masë arrest në shtëpi, një masë që pothuajse në këtë momente, nëse e themi në thonjza, po e përjetojnë të gjithë shqiptarët, cilat janë mund të jenë arsyet e lehtësimit të masës ndaj tij. Koronavirusi apo emri i tij masë si ish lojtari kombëtares? Në fakt, unë do referohesha më tepër koronavirusit për shkak sepse është marrë në themi dhe një akt normativ për pjesën e personave të cilët janë të burgosur ose të paraburgosur. Pjesa më e madhe e personave të paraburgosur nuk takojnë tashmë as familjarët e tyre. Gjithçka zhvillohet në komunikime online, gjithashtu është pezulluar edhe takimi me avokatët e tyre mbrojtës. Gjithçka duhet të bëhet komunikime online. Gjithashtu edhe për punonjësit e policisë së burgjeve bëhen kontrole të rreptësishme ishta për para se ata ta futën në ambientet ku mbahen të paraburgosurit për të shmangur në këtë lloj mënyre dhe i diku infektimin nga COVID-19 të personave të cilët janë në izolim.